Edhe unë ku pas miliona në përdor. Po po dal shlirë, dal natën, ditën, krejt. E din që shërë bo milioner, s'guxojnë me dalë. Ka plot milioner, trima, shesin, trimni, thot njeri, s'ka me këta. Po s'guxon me dalë vetë. Milionerat që nuk guxojnë me dalë në qytet si une. Pse nuk guxojnë, athë? Për me, jo. Krejt janë dallavërgji. Qysh bëhet pyetja e meriton kur 390.000 vetë kanë votu? E përmenja që janë budall 390.000 vetë. Po qysh i ka bindë? Qysh i ka bindë me vepra? Ai, për vëzhglimet e njofën, njerëz nuk e njofin. Qysh e njeh ti? Flasin, kur u kon student, kemi përkra. Kemi shku te zyrja, kemi përkra protestat. Kur ka dal durthot para tankave të policisë, nuk ka gjujt për pjetë me ikë. Ai durthot para policisë, prej atëherit. E pse një pjesë e Kosovës nuk po e dojnë? Qysh mendon? Pse nuk Se po e dojnë? Agjiturat të Serbisë që përzi shumë, unë i njoh me emna njerëzit, nuk po du me fol, e din ata. Veç këshërne milionerat që nuk guxojnë me dalë në qytet si une. Edhe e berë vesh kush janë. Pse nuk guxojnë atë? Për me, jo. Mes veti mafia është. S'guxojnë me dalë. Ka plot milioner, trima, shesin, trimni, thot njeri, s'ka me këta. Po s'guxon me dalë vetë. Pse? Ka shit lirin me pare mashtrimit. As i del gruja, as i del fëmija, as nuk del vetë, e din ai çka ka bo. Pse? Pse unë po dal? Edhe unë ku pas miliona në përdor. Po po dal shlirë, dal natën, ditën, krejt. Pse po mendon që nuk po dalin ta? Cilat janë Pse frigohen, pse frigohen se kanë keqpërdorin, bo milioner, e din që shën bo milioner. Shiko, a po i përmend dikush mo ata të Kumanovës? Përgjithsh, a i po përmend dikush mo? Tregom ti. Jo, urdha? Tregom ti. Unë jam plak, jam rrallu që tash. Veç shiko, Vučići i ka ngull komt, veç 2013 dhe 2015 marrëveshjet. Edhe një pjesë e opozitës e Brukselit edhe e Orit janë marrëveshje më të këqija se 13 e 15. Çka e merr mendja juve, më konë më të këqija për shqiptare, e kishin shkru dhe ai Vučići. Pse s'përin shkru? Ose po më del Vučići shqiptar, ose këta po më dolin Vučića. Me një vend. Unë s'pe kuptaj, për çka? Pse ai mi ngul, ai pyet akademin, Vučići, pyet popat, kishën, edhe e ka po të arsyeshme, nuk bën me nënshkru të dy marrëveshje. Edhe këta shkretit nuk bën. Se na se pys me kërkar. Tregon pak ju si pensionist që jeni. Qysh po e shef në jetën në Kosovë, rinin që po ikin nga vendi? Po gjithkund në botë ikin rinia. Na shkojmë në Kroaci, kroat shkojnë në Zvicër, italian shkojnë në Zvicër, gjerman shkojnë në Australi. Po pse saktësisht kosovarët po ikin prej këtu? Kjo është lëvizje për kjo nuk matet më fuqia e një populli me numrin e banorëve. Pa është shkak papunësia? Jo, s'është papunësia. E pse po ikin pra? Pse vedia kombëtare është e ulët. S'un gjen punëtor me punu. Shiko vitet e 91, 92, na i ka nalë Serbia pagat. Në arsim kom punu në 42 vjetë. Në Prishtinë, vetëm dy vetë e kam pranu me jemru drejtor të dhënshëm Serbia. Kërkush s'ka pranu prej punëtorve. Se ka tratu, pa rroga, pa rroga, kom punu mjeshtri me blloka, kom bo mur, edhe kom bojt mësimin. Plus, krejt dokumentacioni i Kosovës me Republikë të Rugovës, po më jenë keq, po dhe të katër të kom shpërnda, pa pare. E ju si profesor, si arsimtar që keni punu në arsim në kohën e hershme, tregona qysh u kanë edukimi në kohën e juve, edhe qysh është tash? Veç një shembull po ta marr. Ka hup autoriteti, qysh i keni raportet familje, që ashtu është është një. Familje mo nuk e bën, nuk llogarit prindin, fëmija nuk e llogarit profesorin, që është profesor, me përjashtu s'ki drejt, me ngel s'ki drejt, prandaj arsimi është politizu skajshëm. Jo që tash, që 20 vjet, mas po i kam pyet në cilën partije, i ka i tje, edhe mrena partisë me cilin grup je. Ta na më ta caktu një funksion në arsim. Përpara nuk është pyet kjo. Përpara ndryshe ka qenë. Po prej nga po mendon që po vjen kjo edukata e rinisë së tashme, që nuk ka qenë ma herët? Kjo edukatë vjen se këtu ka depërtu rrymat ekstremiste fetare. Ekstremiste. Apo mendon që kanë zbatu është investu, është investu Serbia. Shiko, kryemyftia i Serbisë është Ivan Trifunović. Dhe kanë ndrru emnin, mbiemnin edhe aj sot Kosova, Serbi. Çka mendon ti del femna shqiptare sot me protestu me lyp të drejta. Edhe ajo e qet flamurin palestinez edhe akuzon Izraelin se i ka shit Serbisë helme me na helmu nxonësat. A, a s'e ka pagu Serbia ata? Kush e ka shti? Ose ekstremizmi fetar ose çka? Që shitet flamuri palestinez, kur ambasadori palestinez deklaron Beograd pak shqiptarë. E s'e pranojmë Kosovën kurrë, a qitet flamuri i tij? E me, me, me marrë nëpër gojë mikun ma të madh shqiptarëve Izraelin, që i vetmi kryeministri izraelit i ka pritë refugjatë shqiptarë. Jashta politikës, tregoma një kujtim që e mbon mend të mirë ose të keq prej fëmijërisë. Që kujtimi ma i roni për mua është kur shqiptari me polici për arsye s'po du m'i cek e kom hetu që një shqiptar është me polic edhe kom dash me fol shqip edhe ai prej frigës që policët e Serbisë po menojnë pale kush jam unë, që po flasmi, më ka sha me nonë edhe më ka thonë fole Shqiptari. Ai është bjen kjo është shqip. Ai shqip i bjen fole gjuhë shtetnore, serbisht folëm. A unë është shqip thash, kur gjobës i disha po lypi thash edhe. E ai më kujto nga ma kthen serbisht edhe më shan me nonë shqiptari. Ka Mendon që ende ka tash kësi raste shqiptari shqiptari? Plot ka, plot. A e din ai rast tash që ka ndodhur? Jo, unë veç po të tregoj kështu deklaratë, një analizon, e mos analizon, unë s'po du me, s'po du me, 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 me aludu në kërkon. Dhe është po të thëmë, ekziston rasti, kur një politikan që ka fitu edhe vota tash është bo deputet, a di çka ka thonë? Albini po sillet ndaj serbëve të veriut si Millosheviqi ndaj shqiptarëve. A e di çka do me thonë kjo? Shkinat atje, na po Ose, mas pak kohe, i njëjti thot, armët që ju kanë zonë, mund me qenë qeverisë Kosovës, ja policisë Kosovës. Ose tjetri, tjetri del, edhe thot, fabrika që janë shit, 20% të atyne pareve i takojnë popullit, 80% Serbisë. Se Serbia ka qenë këtu. Po Serbia ala n'kushtetutë ka Kosovën pjesë Serbisë. Po tash kam ja dhonë krejt Kosovën. A të faleminderit shumë për kohën. Ditën e mirë. Faleminderit. Edhe unë kom pas miliona nëpër dorë. Po po dal shlirë, dal natën, ditën, krejt. E din që shumë bo milioner, s'guxojnë me dalë. Ka plot milioner, trima, shesin, trimni, thot njeri, s'ka me këta. Po s'guxojnë me dalë vetë. Milionerat që nuk guxojnë me dalë në qytet si une. Pse nuk guxojnë, athë? Për me, jo. Mes veti mafia është. S'guxojnë me dalë. Ka plot milioner, trima, shesin, trimni, thot njeri, s'ka me këta. Po s'guxojnë me dalë vetë. Pse, ka shit lirinë me pare mashtrimit. As i del gruja, as i del fëmija, as nuk del vetë, e din ai çka ka bo. Pse? Pse unë po dal? Edhe unë kom pas miliona nëpër dorë.